Nga 1 shtatori, ka hyrë në fuqi rritja e pagave për kryetarët e bashkive, nën kryetarët, drejtorët dhe punonjësit e tjerë të pushtetit vendor. Rritja e cila mbulohet nga buxheti i shtetit, varion nga 30 deri në 40% për secilin pozicion. Por si ndryshon niveli i pagave në bazë të numrit të popullsisë? Konkretisht, për Bashkin Tiranë, kufiri minimal i pagës së kryetarit është 268.000 lekë në muaj dhe ai maksimal 318.000 lekë në muaj. Për nën kryetarët e kësaj bashkie, kufiri maksimal arrin në 270.000 lekë në muaj. Për njësitë vetë qeverisjes vendore me mbi 200.000 banorë, paga për kryetarin varion nga 255.000 lekë deri në 290.000 lekë në muaj, ndërsa për nën kryetarin arrin deri në 255.000 lekë në muaj. Për bashkitë me një numër popullsie nga 50.000 deri në 200.000 banorë, paga për kryetarin arrin deri në 260.000 lekë në muaj dhe për nën kryetarin 205.000 lekë në muaj. Për njësitë vetë qeverisjes vendore me numër popullsie deri në 50.000 banorë, paga maksimale prek nivelin e 240.000 lekë në muaj për kryetarin dhe 185.000 lekë për nën kryetarin. Ndërsa sa i takon Këshillit të Qarkut, paga për kryetarin arrin në 260.000 lekë në muaj dhe për nën kryetarin 205.000 lekë në muaj. Rritjet e konsiderueshme kanë pësuar edhe pagat e drejtorëve në pushtetin vendor, të cilat janë bazuar me një drejtori në ministri. Po ashtu është përafruar niveli i pagave për pozicionin për nënpunësit civil në të gjitha bashkitë në vend, duke reduktuar hendekun që ekzistonte më parë për shkak të numrit të popullsisë që kanë bashkitë. Konkretisht pagat e specialistëve në të gjithë bashkitë fillojnë nga 40.000 deri në 80.000 lekë në muaj. Në bashkitë më dha, për nivelin përgjegjës sektori arrin deri në 105.000 lekë në muaj, për nivelin drejtor drejtorie arrin në 141.000 lekë në muaj, drejtorët e përgjithshëm marrin deri në 170.000 lekë në muaj dhe sekretari i përgjithshëm 205.000 lekë në muaj. Fatura vjetore e rritjes së pagave në pushtetin vendor është 3 miliard lekë dhe do mbulohet nga buxheti i shtetit. Për pjesën mbi këtë nivel do të jenë vetë bashkitë që do ta mbulojnë.